Kur ka stabilitetin e trurit, edhe trupi është i shëndetshëm. Kur ti nuk ke tru, atëherë ki labilitet, ki fleksibilitet, edhe nuk do të qëndrosh drejt, por qëndron i krusur. Po shikoni në mbledhjen, unë jam xhakovar, dhe atje ishte një atmosferë e para takimit të dy qeverive, atmosferë madhështore, një përgatitje shumë ceremoniale, përgatitje protokolare që implikon shumë aktivitete, shumë shpenzime, bile ata miqtë e mi, dhe më thonë xhakovart, patën investu shumë të holla, kuptan ajo, për një apritje spektakulare, formalisht përmendet i pi i kuq, po mbrenda janë plot organizime, dhe xhakovart me mzi prisnin në ambientin e tyre, në qytetin e tyre të johon, të gumzhin, të përjetojnë prezencën e dy qeverive, të dy shteteve që na kanë ndarë fatkesisht, po ja jemi dy shtete fatmirësisht, edhe se ishte fat brillant, por befasisht Zotëri Rama vendosi që këte xhakovarëve, të themi xhakovarëve, po flasim me xhakovës momentalisht, por unë jam edhe deputet, e anuloj. Edhe kjo ishte diçka shumë befasuese, shumë brengose, shumë dëshpëruese, që nuk mund të përshkruhet, domethënë nga psikologjia po flasë xhakovarëve, por edhe kosovarëve në përgjithësi, parasysh se duhet të merreshin vendime të cilat janë shumë të rëndësishme për qytetarët edhe Kneja dhe Kufirit. Pra te duhet ta pyetni Zoti Ramën, i cili ka anuluar. Ai ka, domethënë, ai ka qëllimet e veta, domethënë, pse u anulua? Unë po flas vetëm Jehonën, pse u anulua dhe Jehonë, domethënë, Jehona anulimit është shumë negative, është nuk negative, edhe që prek raportet mes shqiptarëve, nuk i prek, se edhe atë ne, këtë kufinit janë shqiptarë, kupton, ajo është, janë munduë qeveri, janë munduë regjime me ndarën mes shqiptarëve, s'kanë mundur, jo po e bën një individ, apo jo, kjo nuk është, dhe më thonë, është, që së është si tendencë, është tendencë dënë kishët jane, por është qështje që një penges, të ratit, paktin psikologjik, që pristin si disa vendimi ishin shumë transishme për jetën e qytetarëve edhe këte edhe nejtë Kosovës, që vazhdonim plët vendime në drejtim të anulimit të kufirit, e cili historikisht është vendosur me pat drejt mes të Kosovës e Shqipërisë. Dhe shkrirja, po anulimi aty në përmes të, se ishte, do më thonë, vendimet para praket të takimit para një vjeti, dhe tash e kështu me radhë, do më thonë, do të vazhdonin, se fundi-fundit Evropa civilizuar kërkon anulimin e kufive, nuk e di pse ekziston kufi atje, apo është shumë befasueshme pse ekziston një taks atje, një taks që është faktikisht, ke parasysh, vetëm për kosovarët, për kuksionit është një euro, kurse për njërë 5 euro, ndaj 5 euro të këtej, dhënë 10 euro, pse ti po shkon në vendin amë, po po shpenzon atje, se fundu të në kam shtëpin në Tiranë, të babes, bab gjyshit, e kështu, në utoj vazhdimisht, dhe se si qytetar i Shqipërisë, unë e paguj 10 euro, nuk është vetëm, po simbolika, shkoj në vendin tim dhe paguj 10 euro, do me thonë, për më futë, për të futur. Shikoni si të mund të zbehen në mes partit politike për të ndojnë me të kanë tendenca me bëndarët këtila, si që është individet, si që është, si pas mendimit tim, këj individ që ndërpreu këte, por mishi e thoni nuk nda, ne jemi dy, jemi të ndarë, pa drejtësisht, në vjetin 1912, 1874, 1878, 1912, dhe pas të në njërë persistente, konsistente, ne në ndajnë edhe pse kemë dëshirë, se gjithë shqiptarë, 90% shqiptarëve, këte janë dhejtë dëshirojnë që të jenë një shtetë, një tërsi emocionale, gjësore, etnike, tradicionale, qëka e dalën kuksionet për i Gjakovarve, ose kuksionet për i Prizrenazve, ose qëka e dalën Deçanasit për i qytetarët e Bramcurit, të thënë absolutisht asgjë. Pra ndihë, kur nuk ka dalimet tila, egzistën një kohezion shumë ma i thilë, se sa një individ ose dy individ mundohen që ta bënë indasit e këtilë. Pra ndihë, nuk është brengosje. Tendencat e ndarjes e shqiptarve janë dënë kishët janë, dhe më thonë, janë munduar qeverit me mija ushtarëshe me nda, s'kanë mujtë, jo po nda me individ të tilë që i puna jeme, jo t'ja kështu më rralë, kjo.
shumë brengosëse. Kjo do thotë që qeveria fashiste Serbisë me çdo mënyrë, në çdo ashtu është e pabesë, është domethënë mundohet ditën natë në mënyrë inventive të na shkatërron domethënë qetësinë, mirëqenien, ta trazon Kosovën, ta bën vatër, ta bën Kosovën ambient të non-existent, ambient të pa vetëqëndrueshëm. Çka do thotë pa vetëqëndrueshëm, që na nuk kemi tru, nuk dim të mendojmë, nuk dim të udhëhecim ekonominë, nuk dim të kështu, mundohen të projektojnë në botën e jashtme. Por veprimet e këtilla, siç janë barbare, terroriste, të aksionit të këtill, ku njerëz të pafashëm qëruin rendin e ligjin, atë rendi i ligjit është mbrojtje e çdo qytetari, domethënë, në kohë fjalëve që kanë mbrojtë qytetarët shqiptarë atje, po edhe qytetarët serb, ata kanë qenë disponim për mbrojtje të rendit të ligjit dhe ata në mënyrë barbare, domethënë në mënyrë raciste, në mënyrë ashtu fashiste kanë bërë një gjest të tillë. Po kjo pa 30 ushtarë të KFOR-it i lënduan domethënë para vdekjes me shkopi, me armë të zjarta. Domethënë veprimi barbar i qeverive serbe, duhet të them kështu, qeverive serbe është permanent, është persistent, është vazhdimësi shekullore. Dhe kjo po manifestohet aty këtu në mënyrë shumë agresive, por gjithmonë kur është heshtje është një përgatitje perfide e cila do të rezulton në një aksion i caktuar. Por këtë fatmirësisht tashi në dikur kanë patur lecë, unë jam në moshë shumë të hershme kur kanë ekzistuar, kur kanë qenë 80-90% analfabet në Kosovë, po tashi ne kemi Akademinë e Shkencave, kemi ditë mendojmë, dimë të mendojmë, edhe kur ka stabilitetin e trurit, edhe trupi është i shnetshëm. Dhe populli, domethënë kosovarët, domethënë 96% Kosovës që janë shqiptarë, e kanë trurin e vetë, kanë akademinë e shkencave, kanë mençurinë e vetë, edhe kanë guximin qytetar për vetë mendim. Kur jeti i vetë mendushim, vetë mjaftushim, i vetë qëndrushim, atëherë ki prosperitetin e garantuar. Kur ti nuk ke tru, atëherë ki labilitet, ki fleksibilitet, edhe nuk do të qëndrosh drejt, por qëndron i krusur. Këtë krusje, qeveria serbe dhe Serbia nuk do të ashen me datë. Ne jemi tashti të drejt, jemi shtet i ri, do nësi i ri, po jemi shtet demokratik, kemi institucionet tona, të cilat do të bashkëpunim me në radhë parë me Amerikën, me vendet, pra me shtetet të bashkuar të Amerikës, me bashkimin e Europian, me vendet demokratike, ne vetëm po marshojmë në drejtim të Evropës, në drejtim të demokracisë, në drejtim të ardhmenisë e mirëqenjes e këti popli, por edhe në drejtim të futjes në xhirin e mirëfillse, në gjeografikisht jemi edhe jemi ata që e njohin fjala gjusin pak e din që Shqipja është në trungun, është në trungun e gjuve indo-europiane. Dhe më thonë, ne jemi paralelisht me tashtë të qytur gju heleniste, helene, germanike, Shqipja, armenishtja. Dhe më thonë, ne vërtetojmë që jemi populli më i vjetër, ndër më të vjetrit në Europë. Pra ndemi Europian, jemi Arian, jemi, dhe më thonë, duke mos eksponu, se te eksponimi shkon në vetëbesim të pruar, por është të vërtet që ne jemi ndër Europian të parë, dhe prej kur ndërtu këto bjeshke madhe, si që thotë Hamez Jashari, prej kur ka rëzatu djelin këto anë, dhe më thonë, këtë tokë, ne jemi në tokën tonë. Dhe kjo tradit, kjo mençuri bashkohore, kjo intencë për demokraci dhe bashkëpunim me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe vendet demokratike na bën që ne këta kemi ardhmëninë e mirë dhe me siguri me mençuri, por do të marshojmë në tim progresit e fitoria do të jetë jona. Po shikoni, janë të përkohshme, domethënë sanksionet janë të përkohshme.